110 vjet shënohen nga momenti kur Papa Kristo Negovani u masakrua në emër të misionit të tij patriotik. Kisha dhe Muzeu i Arsimit në Korçë kanë hapur dyert duke zhvilluar ceremoni për përkujtimin e tij. Kleriku i cili guxoi të predikojë në gjuhën shqipe në kundërshtim me synimet e shovinistëve grekë, është përkujtuar nëpërmjet risjelljes së elementeve të veçantë të punës së tij patriotike. Në këtë 110 vjetor të masakrimit të klerikut atdhetar Papa Kristo Negovani, nuk kanë munguar edhe shumë pasardhës të figurave të shquar të atdhetarve nga Tirana, Durrësi, Elbasani, si dhe pasardhës të martirit Kristo. Ata ka risjell në vëmendje vlerësimin për figurën e Papa Kristo Negovanit. Kjo ditë është e rëndësishme sepse ne risjellim edhe njëherë në kujtesë në mënyrë të ndryshme nga të gjithë vitet e tjera dhe nga të gjithë dekadat e tjera, figurën deri diku të plot të martirit të Shqipes, Papa Kristo Negovani, ku janë prezantuar të themi, pothuajse pjesa më e madhe e botimeve që ai ka publikuar. Mbas 110 vjetësh nga vrasja e tij, kur nuk kanë kambanat në Korçë për atë terror dhe për atë masakër që u krye, sot do të bien kambanat për të. Në katedralin ortodokse të Korçës, ringjallja e Krishtit, për herë të parë është mbajtur një mesh në përkujtim të priftit atdhetar të vrarë nga grekët për aktivitetin e tij patriotik.